Çfarë fati të madh ke, Nadi? Cili është fati? Që se digam. Ja ta thotë më Elda. Ajo Esmeralda. Nëse apo. Ke një shoqe fantastike. Asi s'ka vratu akoma, është e rëjnë. Më lërë t'ja them kur t'a bëjmë dreqin e marrë, kur t'a marrë në filmin, po t'a mbaroj t'ja them sa gjëra. Me gjitha të, ti e theve e kam thënë edhe disa vetat të tjerë. Me këtë që po thua, më ke zbuluar, si t'a them, motorin e dashurisë që unë e kam për të shumë të fuqishme, të pandryshueshme. E di pse? Sepse i them, unë të ty të dua kaq fort, edhe për një arsye, sepse nuk të kam realizuar ato që ti ndoshta ke merituar. Kam pengë. I bi që të kam dhe pengë. Fiks fare, fiks fare. Dhe kjo do të thënë për gjërat që unë nuk ti kam dhënë dot të tëra, unë për këtë ty të dua fort. Dhe kjo shumë e mrekullueshme kjo që the tani. Po, sepse ky është një drive, është një motor, është një karburant shumë i fuqishëm që s'ka burr nëna që na ndan. Tjetra pasaj është edhe personi që ke në krahun tjetër, pra. Edhe tre emisione mund të bësh vetëm për këtë shprehje, është shprehje fantastike. Po, dhe Alda dhe Esmeralda është njeriu që e ka atë inteligjencë emocionale që të kupton edhe në heshtje, edhe të fal, edhe të toleron. Për shembull, është ajo që shikon Befa si bashkëshorti i shkëputur nga nuk ka rrog, por ka një punë që po përpiqet për një projekt të fuqishëm, që parat janë shumë pak rreth e qark, dhe ajo vazhdon vetëm të mirë kupton dhe mirë kuptimi i saj ka rase dhe buzqesh. Absolutisht po, ajo biles buzqesh nga të bukur është një nga arsyet që është dashuri kur ishte. Jo, them tash ti mas kësaj ka rase që të buzqesh, okay. Dhe kjo është arsyeja që mua më ka shtyr fort. Se si tani pjestohet, ndahet bashkëshortja tek fëmia, se jemi copa dhe fëmi tani kemi copa tona. Vi një moment saktuar, se doja të ndaja këtë gjë, kur po kërkonim në crowdfunding që të mblit një fonde, një moment saktuar më thot kompania e marketingut, Nardi, është mirë që të bësh diçka dhe vetë live. Edhe atëherë mua më shkret me njëherë, s'ka 6-7 muaj për pare, thash do i pi bicikletës, me vajzën time, tha goca do vidhe unë me ty babi. Dhe thash unë do ecim edhe kamera, ajo celulare vendoseshe live në TikTok më vendose, se unë nuk është se kisha kulturë për këtë gjë. Dhe e bukura ishte që dalë këtë copëza e fëmijës, që ty bëhet një, si thuash, një benzin tjetër që ty zjarri nuk të ndalon. Pra, si që fole për bashkëshorten. Në një moment caktuar, neve duke ecur me bicikletë, por më besot të them, udhëtimi i parë që kam bërë me vajzën, kemi filluar nga Tirana deri në Labinot, 52 kilometra, ne nuk ndalonim, 3 ore 20 minuta, ne esnim live, dhe gjitha janë të xhiruara këto. Dhe pastaj vazhduam, në qafthanë nuk do të arroj një moment saktuar në kthese më të fort, që ciklistët e dinin në më pyetën, pa të si e ngjite, goca zbriti, ne esnim me bicikletë në dorë, duke e shtyrë dhe goca si thash, bab, ti nuk je detyruar ta vazhdosh, mund ta lësh. Jo, tha, nuk do ta lej kur, tha, do vazhdoj. Je e bindur 100%, është xhirume kjo që. Dhe një moment saktuar afrohet kamera e televizionit, siç janë televizionet të intereson, dhe thon, po ti çka ke për të thënë? Ajo që mua, pra po kthej tani se si mbështetja që ti jep nusja, bashkëshortja, e shikon dhe ke fëmia, dhe ti tani në fund fare do bësh deduksionin, do bësh çfarë do bësh ti me këtë gjë. Dhe goza ime thot, para televizorit, para kameras. Unë e di që babin tim do ta pengoj. Fjala e parë. Por unë tha, duhet i them babi, tha, që unë jam këtu me të, tha, dhe nuk do t'i ndajem kur, tha, derisa ai ta realizoj. Ajo që mua më mbushi, madje më ngazëlleu edhe me lot, gëzimi, ishte që thash, o Zot, vi ka një moment që edhe fëmia duhet të ndihmoj prindin. Dhe kjo po e deklaron. Dhe thash, si unë mund t'i dorëzohem kësaj aventure e cila i shërben të tërëve. Dhe detyra e vetme që unë kam në këtë çast që po flas edhe me ty para këtij mikrofoni është që bindja është absolute që është e mrekullueshme. Bindja që i përket të gjithëve është absolute sepse brenda bëhet për 400-500 veta që do të marrin pjesë në atë film. Puna është të gjej unë gjuhën që njerëzit të më kuptojnë. Pra vuajtja ime është që unë të eci dhe njerëzit të më kuptojnë. Dhe kjo është një rrugë tim shumë i gjatë. Megjithatë, në këtë çastin që po flasim, themi që jemi duke ofruar gjithmonë dhe më shumë. Kemi bërë takim me kryeministrin, kemi gjetur një producent i cili ofron 50% parave, fal kësaj dashurie që na pa nëpërmjet këtyre videove dhe mendojmë që dal nga dal jemi duke ofruar. Ajo që po provoj për herë të parë, ndryshe nga herët e tjera, është që nuk kisha provuar ndonjëherë durimin kaq afat gjatë.
Vërtet. Po, ka gjatë, jo.